Përshëndetje nga unë Altini. Sot do të trajtojmë funksionet logjik në programin Microsoft Office Excel. Programi Microsoft Office Excel është një program mjaft i përdorshëm. Ka një përhapje mjaft të gjerë sot, për faktin e thjeshtë sepse i përdoret kudo, qoftë në institucione publike apo institucione private, biznese private, sepse ka një specifik. Është i specializuar në llogaritje dhe në organizimin e dhënave, gjithashtu dhe në grafik. Mund të themi që për sa i përket kalkulimit dhe grafikëve, programi Excel është i pakonkurrueshëm. Si rrjedhoj edhe mjaft programues apo ata që bëjnë programe të tjera mund të shfrytëzojnë në skedar të punuar më parë në programin Microsoft Office Excel, pikërisht për faktin e kalkulimit mjaft të mirë dhe grafikëve që ndërtojnë në mënyrë mjaft specializuar nga programi Microsoft Office Excel. Ne do të trajtojmë sot funksionet logjik, të cilët gjen një zbatim të gjerë në këtë program, janë mjaft të rëndësishëm. Do të trajtojmë të gjithë funksionet logjik, duke marrë një nga një dhe do të trajtojmë në mënyrë specifike secilin prej tyre. Funksionet logjik bëjnë pjesë në kategorinë logical në programin Microsoft Office Excel. Para se të kalojmë në trajtimin dhe sqarimin e specifikës së tyre, të çdo funksioni, në fillim ne aktivizojmë një skedar të punuar më parë në programin Excel. Ne do përdorim versionin Microsoft Office Excel 2010. Është mjaft i mirë professional, pasi ky është i përafërt dhe me versionet e reja që kanë dalë, mund të themi i njëjtë, me pak dallime nga versionet e reja që kanë dalë, siç janë Office 2013 apo Microsoft Office Excel 2016. Siç e shikojmë, këtu kemi plotësuar një rang qelizash me të dhëna, pra kemi përgatitur një database, kemi plotësuar një database, jo të tërin, sepse këto kolonat bosh do të plotësohen më vonë, me formula dhe me funksione të ndryshëm llogaritse, kryesisht ku zbatimi më të madh do ta gjejmë pikërisht funksionet logjik, pasi sepse edhe tema që neve po trajtojmë lidhet pikërisht me zbatimin e tyre. Nuk po zgjatem shumë se si është ndërtuar dhe formatuar ky rang qelizash, por në këtë rang janë marrë si shembuj 10 regjistrime, pra të disa nxënësve ose studentëve maturant, të cilët kanë mbaruar maturën dhe do kanë konkurruar dhe aplikuar për pranimin e tyre në disa degë universitare, ku si kriter pranimi është marrë pikërisht nota mesatare e tyre e përgjithshme. Nota mesatare e përgjithshme, duhet theksuar që kjo formulë, ky kriter nuk është saktë, se kjo nuk është vetëm kjo formula, pra vetëm mesatarja, ajo është më e komplikuar, por ky skedar është marrë thjesht si shembull për të implementuar, pra për të zbatuar pikërisht funksionet logjik, për të treguar zbatimin e tyre praktik në një problem praktik. Kemi marrë disa fletë pune, këto tabet e tjera, të cilat janë emërtuar dhe janë stiluar me ngjyra të ndryshme, na shërbejnë si një lloj reference, pra na shërbejnë për që ne të adresohemi dhe të orientojmë më mirë në programin ton, pra pikërisht këto tabet që janë emërtuar dhe stiluar na shërbejnë si një lloj adrese. Këtu kemi marrë edhe një fletë pune, pra një tab që kemi titulluar fleta eksperimentale, ku do të zbatohen në fillim në mënyrë specifike çdo funksion logjik. Para se të kalojmë në zbatimin e tyre, do kalojmë dhe një në prezantimin ton, për të patur një prezantim në një pamje më të madhe. Funksionet logjik, pra janë të grupuara në kategorinë logical të programit Microsoft Office Excel, ku unë këta i kam dalë në 3 grupe kryesore. Në funksionet logjik and, or dhe not, në funksionet logjik if dhe if error, dhe funksionet true dhe false, të vërtet ose gabuar, që quhen ndryshe dhe funksionet e brullit. Pra funksioni vërtet true apo funksionet e pavërteta që na shfaqin rezultat të gabuar, të pavërtetësisë të një kushti logjik apo një formule që ne kemi zbatuar në një qelizë caktuar. Ne mund të themi që funksionet true dhe false janë funksione të kthimit të
Duke nisur nga referencat e qelizave në shembullin tonë në prezantim, unë po i provoj dhe njëratoj, fshi këtë vlerën tru këtu, dhe kemi shtuar në qelizën B3 vlerën 24, ndërsa këtu në qelizën B4 mund zbatoj një formul, për shembull shkruaj baraz dhe them B3, shkruaj nga tastiera B3 më e madhe se 25. Enter. Rezultati do dali false. Pse false? Sepse 24 nuk është më e madhe se 25. Në qoftë se unë test logjik do ta ndryshoj, për shembull them B3 barazi me 25, përsëri rezultati do dalë false, sepse 24 nuk është e barabartë me 25. Dhe në qoftë se unë do editoj, pra duke dhënë doppio klik në qelizën ku është vlera false, rezultati false, jap doppio klik, unë editoj brenda qelizës, jam brenda saj dhe mund të ndryshoj të dhënat për mbajtjen e kësaj qelize. Dhe në qoftë se do shkruaj B3-shi, shfut edhe një test, fut edhe një vlerë më e vogël baraz 25, jap enter, rezultati do dalë i vërtet true. Besoj se është e qartë zbatimi i këtij funksioni, se si mund të interpretojnë dhe zbatojnë funksionet logjik true dhe false. E zmadhoj pak zoomin, shkoj pak gjatës, besoj se jam në një pamje më të qartë për ju, edhe këtu kemi formatuar disa qeliza, këtu kemi vendosur titujt, pra vlerën numerike, këtu mund të llojin e funksionit dhe këtu përdorimin e tij. Këtu kemi marrë dy vlera numerike, 10 dhe 20, dhe këtu zbatimin e funksionit. Përsëri, unë mund të zbatoj një test logjik apo një funksion caktuar, një formul, mund të shkruaj një formul caktuar, për shembull them barazi, mjafton të klikoj te 10 dhe do kemi G6. Do kemi pikërisht adresimin e qelizës ku ndodhet vlera 10. Shohim që adresimi bëhet në mënyrë automatike dhe kjo na vërteton faktin që programi Microsoft Office Excel është një program i specializuar në fushën e llogaritjeve, sepse adresimi bëhet në mënyrë automatike. Po të shkruaj këtu G6 më e madhe ose barabartë se 15, enter, rezultati do dali false, është i pavërtet, sepse 10 nuk mund të jetë më e madhe ose barabartë se 15, por në qoftë se unë vlerën 10 do ta ndryshoj dhe do të shkruaj këtu 20, atëherë rezultati menjëherë nga false do na dali true. Pse? Sepse 20 është më e madhe ose barabartë se 15. Pra, ndryshimi i vlerës na çon në ndryshimin automatik dhe të rezultatit dhe të rezultateve në qelizën ku zbatua formula. Kjo përsëri na vërteton faktin dhe na vërteton faktin që programi Microsoft Office Excel është një program i specializuar në llogaritje. Besoj se isha i qartë në zbatimin e këtij funksioni, mirë po funksionet true dhe false, ata mund të jenë mund të gjenë një zbatim praktik edhe në përdorimin e funksioneve të tjerë, si për shembull duke përdorur funksionin logjik if. Ne mund të përdorim një test logjik këtu, supozojmë baraz, mjafton të shkruaj këtu if, po dalë që tani të zbatimi i funksionit if, mund të themi që për çdo rast, qoftë end edhe për funksionet e tjerë logjik, ne do t'i shikojmë ato edhe në përdorimin e funksionit logjik if. Mjafton të klikoj if dhe me një na shpret një sintakse caktuar, që është sintaksa e zbatimit të funksionit logjik if. Ne do ta shikojmë pak më vonë se si zbatohet, por tani do shikojmë thjesht se si do na dalin në mënyrë indirekte funksioni true dhe false. Nëse unë them këtu if klikoj tek numri 20 G6 dhe them if G6 baraz me 20, atëherë me një presje në thonjza mund të shkruajmë edhe një mesazh ku do na vërtetohet që kjo është e vërtetë. Në qoftë se unë do ta lë një herë kështu siç është, mbyll klapën, enter nga tastiera. Kemi bërë një gabim. Mund të them këtu për shembull, klikoj edhe një herë te 20, if logical test barazi me true, if G6 barazi me 20. Atëherë, si test logjik,
po shprehim, në qoftë se vlera do të jetë e vërtetë, ne mund të themi e vërtet, e shikojmë edhe një herë rezultatin dhe do ndali e vërtet. Është fare e qartë kjo gjë, sepse rezultati në rastin ton, G6 barazi me 20 dhe kemi shkruar një mesazh si vlerë të vërtetë, ne kemi shkruar një mesazh e vërtetë. Ne këtu mund të shkruajmë çfarë do lloj mesazhi, por me qenë se fjala true do të thotë e vërtetë, atëherë unë shkruaj pikërisht këtë mesazh. Por në qoftë se unë ndryshoj rezultatin te vlera 20, them këtu për shembull 19, enter, me njërë rezultati do na dali false. Pse do na dali false? Sepse është i pavërtet. Unë këtu mund të arrisja sintaksën, pra mund të shtoja diçka te sintaksa e zbatimit të funksionit logjik if, mund të vendosja një presje këtu, mund të mund të shkruaj diçka këtu, gabim ose e pavërtet. E pavërtet. Mbyllim thonjzën. Dhe në këtë mënyrë shikojmë si do dalë rezultati. Me një rezultati ndryshon nga e vërtet doli e pavërtet. Nëse unë këtu do shkruaj për shembull edhe një herë 20, rezultati do ndryshojë në mënyrë automatike nga e pavërtet në e vërtet. Besoj se isha i qartë në zbatimin e funksioneve true dhe false, të cilët u kombinuan edhe me funksionet e tjera siç ishte funksioni logjik if. Kalojmë tek funksionet e tjera. Funksioni logjik and. Cila është mënyra e zbatimit të tij? Kjo është sintaksa e tij. Barazi and, logical 1, logical 2. Pra, ne mund të themi and dhe testi logjik 1 dhe testi logjik 2. Në qoftë se zbatohet një test logjik 1 dhe një test logjik 2, kështu do vazhdoni me radhë ku përpara do kishim funksionin and, në formulën ku zbatohet, në qelizën ku zbatohet ky test logjik ose kjo formulë, ne do na kthejë një vlerë e vërtet në qoftë se edhe testi logjik 1 dhe testi logjik 2 janë të vërtet. Në rast të kundërt, mjafton që njëri nga ta të jetë i pavërtet ose i gabuar, rezultati nuk do ishte true, por do ishte false. Dhe me të vërtet, le ta shikojmë këtë me një shembull praktik. Kalojmë në skedarin ton. Unë këtu do ndryshoj emërtimin tani, unë them funksioni end. Pra do shikojmë pikërisht funksionin end. Edhe këtu të ndryshoj emërtimin, true false, edhe them end. Edhe këtu përdorimi true false, edhe këtu do them end. Përdorimi i end, i cili mund të kombinohet me funksionet e tjera. Vlera këtu nuk do të marr 20 dhe 20, por për shembull në rastin tonë do të marr 18 këtu dhe këtu do ta marr 24. Kemi marr dy qeliza, i kemi formatuar për ndryshe që i dallojnë nga njëra tjetra, njëra me adresë G6, aty ku është vendosur vlera 24 është qeliza me adresë H6. Fshi edhe këto formulat e zbatuara në qelizat e tjera, siç ishte G8 dhe G10. Atë në qelizën G8 do zbatoj funksionin logjik and, duke nisur nga sintaksa e zbatimit të këtij funksioni. Pra, baraz, në qoftë se unë do shkruaj end nga tastiera, edhe këtu do ndali funksioni end, jap doppio klik, me njëherë do hapet një klap. Këtu do na dali sintaksa e zbatimit të tij. Mund të vendos shumë teste logjike, si për shembull, në qoftë se unë do them duke klikuar te 18, me njëherë adresa del në mënyrë automatike, në qoftë se unë do them G6 më e madhe se 10. Presje. Klikoj te 24, H6 më e madhe se 10. Në këtë rastin ton, ne kemi zbatuar dy teste logjike. Dhe G6 më e madhe se 10 dhe H6 më e madhe se 10. Sepse funksioni end është zbatuar që në fillim. Kështu pra, testet logjike që mund të zbatohen, në rastin ton kemi dy teste logjike, G6 më e madhe se 10 dhe H6 më e madhe se 10. Këto teste logjike ndajnë me një presje nga njëra tjetra. Në qoftë se unë do jap enter nga tastiera, rezultati do dali i vërtet. Pse deli i vërtet? Sepse edhe testi i parë logjik, pra testi që neve përdorëm G6 më e madhe se 10, edhe testi i dytë logjik H6 më e madhe se 10 është i vërtet.
sepse në qoftë se ndonjëri nga këta do ishte i gabuar, në qoftë se unë të thosha këtu h6 është më e vogël se 10, shikojmë rezultatin, rezultati do dalë false. Është e qartë pra se si zbatohet funksioni logjik AND, zbatohet pikërisht në këtë mënyrë. Në qoftë se njëri nga testet logjike është i gabuar, rezultati do dalë false. Në qoftë se njëri nga testet, në qoftë se të dyja testet logjike janë të vërteta, rezultati do dalë true. Kjo për faktin sepse është zbatuar funksioni logjik AND. Nuk po e shohim përdorimin e AND sepse zgjatemi shumë. Duke if, kjo do na dalë më vonë kur të shikojmë funksionin logjik if. Shkojmë te funksioni tjetër, logjik. Funksioni OR. Çfarë është funksioni OR? Mënyra e zbatimit i funksioni është një lloj, sintaksa pra e zbatimit është një lloj si te funksioni logjik AND, por dallimi është ky, që rezultati do dalë i vërtet, pra kthen vlerë të vërtet programi në qelizën ku është zbatuar formula, vetëm në qoftë se një nga testet logjike plotësohet. Pra mjafton që o testi i parë logjik ose testi i dytë logjik të jenë të vërteta dhe rezultati do dalë true dhe do kthej vlerë të gabuar false vetëm në qoftë se të dyja testet logjike janë të pavërteta. E shikoj më konkretisht në shembullin ton, pra këtu nuk është nevojshëm që të shkruaj edhe një herë sintaksën nga e para, editoj brenda qelizës dhe ndryshoj llojin e funksionit. Nga AND them OR. AND nga tastiera, rezultati do dalë true. Pse është i vërtet? Sepse mjafton që njëri nga testet të jetë i vërtet dhe rezultati do dalë i vërtet, true. Por në qoftë se unë këtu them G6 është më e vogël se 10, pra në rastin ton të dyja testet logjike, si G6 më e vogël se 10, pra dhe H6 më e vogël se 10, pra 18 është më e vogël se 10, jo, kjo do të gabuar. 24 është më e vogël se 10, edhe kjo nuk është e vërtet, si rrjedhoj rezultati që do na shfaqet do të jetë i pavërtet ose i gabuar, false. Por në qoftë se ndryshoj testin logjik, për shembull nga H6 më e vogël se 10, mund të them H6 barazi me e fshi vlerën 10 dhe shkruaj 24, enter nga tastiera, rezultati do dalë i vërtet. Pse? Sepse u plotësua vetëm një nga testet logjike. Kjo për faktin sepse është zbatuar funksioni OR. Edhe përdorimin e tij nuk po shtoj më te përdorimi i të kombinuar këtë me funksionet e tjerë logjik, siç është funksioni if, për faktin e thjeshtë sepse kjo gjë do dalë më vonë. Këtu duhet ndryshuar titulli, pra nuk kishim AND, por OR, edhe këtu kishim funksionin OR, e njëjta gjë dhe përdorimi OR. Nuk besoj se prish pun kjo, për faktin sepse u kuptohet gjatë zbatimit se çfarë funksioni bën pjesë në formulë. Ja, në rastin ton, ne kemi pikërisht funksionin OR të zbatuar, ku janë marrë dy testet logjike. Funksioni tjetër që do shikojmë është funksioni i cili është pak më i vështirë në konceptim dhe duhet të kushtoni pak më shumë mendje në këtë, është funksioni NOT. Ç'është funksioni NOT? Funksioni NOT, ndryshe themi funksioni negacionit, pra i kundërshtimit të vërtetësisë apo pavërtetësisë së një testi logjik apo formule të zbatuar kjo në një qelizë caktuar. Mënyra e zbatimit është një lloj si të funksioni AND dhe OR, ne mund themi barazi me NOT, logical 1, logical 2 dhe por rezultati nuk është i njëjtë. Rezultati do jetë i vërtet në qoftë se nuk plotësohen testet logjike dhe i pavërtet në qoftë se ato testet logjike plotësohen. Pra kundërshton vërtetësinë apo pavërtetësinë e një testi logjik apo një formule caktuar. Dhe me të vërtetë, për shembull, për dy testet logjike, nëse zbatoj not logical 1, not logical 2, që mund themi jo testi logjik 1 dhe jo testi logjik 2, atëherë kur të dy ato testet logjike nuk plotësohen, do kemi true. Dhe kur ato plotësohen, do kemi rezultatin false. Për ta bërë të gjë më të kuptueshme, ne mund të marrim dhe një shembull, pra mënyra më thjeshtë të kuptuarit, ne mund të themi se
jo true, pra jo e vërtet do na japi të pavërtet, false. Dhe jo false, jo e pavërtet do na japi true. Në këtë shembull, këtu është marrë një shembull, në qoftë se në qelizën me adresa 1 kemi një vlerë numerike, për shembull vlerën 4, atëherë dhe në shkojmë në qelizë tjetër, për shembull, në qoftë se në qelizën A2 do të kemi këtë zbatim formule, siç është not A1 barazi me 4, rezultati do dalë false. Pse do dalë i pavërtet? Sepse kundërshtohet vërtetësia e saj. A1 është me 4, por kemi funksionin e negacionit not. Dhe në qoftë se në A2 kemi not A1 barazi me 5, kushti ose A1 barazi me 5 është i pavërtet, por me qenë se kemi negacionin, pra funksionin negacionit not më përpara, rezultati që do të na shfaqet do dalë true. Le ta shikojmë më konkretisht në shembullin ton. Në skedarin ton programin Excel, ndryshojmë këtu, themi not, funksionin not, e njëjta gjë edhe këtu, dhe përdorimi i not, i cili ndoshta këtu mund të mos ta përdorim, se do të dalim më vonë, e fshim ose editojmë brenda qelizës dhe nuk është e thënë që neve të fshim ta shkruajmë në një formulë nga e para, por mund ndryshojmë thjesht llojin e funksionit duke shkruar not dhe marrim dy testet logjike. G6 është më e vogël se 10. Ndryshojmë të testet logjike. G6 më e vogël se 10 dhe H6 edhe këtu themi më e vogël se 10. Të dyja këto teste më e vogël se 24. Të dyja këto teste janë të gabuara. Të dyja këto kushte logjike janë të gabuara, por rezultati që neve do na dali do të jetë true i vërtet, por para se të bëj të gjë, nuk duhet harrojmë që funksioni not për të shprehur dy teste logjike njëkohësisht mund na shërbejnë operatorët and dhe or. Në rastin ton, ne do shtojmë edhe një operator tjetër, and, se ndryshe do na dilte error, duke marrë një and, G6. Pra mbyllim klapën. Besoj se tani jemi më sakt. Pra, këtu janë kombinuar dy funksione, funksioni not dhe funksioni and. Në qoftë se unë kam të bëj me më shumë se një kusht logjik, pra me më shumë se një test, në rastin ton kemi testin e parë, kemi dhe testin e dytë, atëherë për të testuar më shumë se një test, dy apo më shumë teste, ne do përdorim pikërisht operatorët dhe and ose or. Dhe në qoftë se unë do kisha not and G6 më vogël se 10 dhe H6 më vogël se 24, shikoj rezultatin. Rezultati do dalë i vërtet true. Pse del i vërtet? Sepse kundërshton kushtin e vërtetësisë. Në rastin ton, asnjë nga këto ose pa vërtetësisë, asnjë nga këto nuk është i vërtet. 18 nuk është më e vogël se 10, 24 nuk është më e vogël se 24. Por, me qenë se kemi funksionin not më përpara, atëherë rezultati do dalë true. E njëjta gjë, në qoftë se unë do ndryshoja vlerat, më e madhe do ndryshoja testet logjike, këtu do e bëja baraz, enter nga tastiera, rezultati do dali false. Të dyja testet logjike dhe testi i parë, G6 më e madhe se 10, dhe testi i dytë, H6 më e madhe, barazi me 24, janë të vërtet. Por me qenë se kemi funksionin not të zbatuar më përpara, rezultati do dalin i kundërti i vërtetësisë. Pra do dali false. Besoj se isha i qartë në zbatimin e këtij funksioni që quhet funksioni negacionit. Do të kalojmë tani në një funksion shumë të rëndësishëm, thelbin mund të themi të funksionit logjik, që është funksioni logjik if. Mjaft funksioni kushtozimit i themi ndryshe ne, po ta shikonim pak, po ta shihnim pak më përpara, siç e pam pak dhe më përpara, ne funksionin if e zbatuam kur pam kushtet logjike, kur pam funksione true dhe false. Tani do ta shohim atë në mënyrë të plotë. Funksioni if. Për çfarë na shërben funksioni if? Funksioni logjik if në programin Microsoft Office Excel është një nga funksionet më të përdorura. Mund të themi që kur zbatojmë të funksion logjik, bashkë me të mund të kombinojnë dhe funksionet që pam më përpara, siç janë funksionet and, or, not
varet nga kushtet dhe testet logjike që ne do zbatojmë. Cila është sintaksa e zbatimit të funksionit logjik? Sintaksa e zbatimit të funksionit logjik është e tillë. Shkruhet para klapave baraz if, pra lloji i funksionit if, dhe në klapa do kemi në hapin e parë do kemi testin, pra testi logjike do zbatohet. Pastaj do kemi një rezultat, pozitiv në qoftë se ky test do ishte i vërtet dhe do kemi një rezultat negativ në qoftë se ky test do ishte i pavërtet. Ne mund të thoshim që testi logjik, në qoftë se testi logjik është i vërtet, supozojmë kemi marrë një shembull, barazi if o 4 më e madhe barabart me 9.1, ku 9.1 mund të ishte për shembull nota mesatare, rezultati pozitiv ose value if true, në qoftë se ky rezultat do ishte i vërtet, ne mund të shkruajmë një mesazh, për shembull pranohet. Në rast të kundërt, në qoftë se ky rezultat do ishte i pavërtet, value i false, rezultati nuk pranohet. Ne mund të themi që sintaksa e këtij funksioni logjik do të ishte kjo sintaks if testi, pra logical test, logical, value if true, logical test, value if true, value if false. Kjo është sintaksa dhe për ta parë më mirë të gjë, do ta shikojmë pikërisht praktikisht në skedarin ton të punuar në programin Excel. Shkojmë tek programi ynë, te skedari ynë. Edhe këtu, para se të kalojmë në zbatimin konkret praktik tek fleta që kemi titulluar Maturantët 2015-2016, unë tregoj edhe një herë zbatimin praktik, zbatimin e këtij funksioni if në rastin konkret. Heqim këtë false, e fshim. Ka dy mënyra, ne mund të shkruajmë direkt të funksion në qelizën përkatëse, por një mënyrë tjetër, që është mënyrë që na ndihmon ne për të shkruar kushtet logjike, mesazhet e tjerë, është duke nisur pikërisht nga zbatimi i këtij funksioni në kategorinë përkatëse. Atëherë, në dritaren përkatëse, atëherë function, atëherë pozicionojmë në qelizën ku do të zbatoj formulën, shkoj këtu, do ndryshoj edhe një herë if të gjitha ato funksione që shpjegojmë përpara u bën pikërisht që unë të kuptoj më mirë zbatimin e funksionit logjik if dhe përdorimi if. Përdorimi if, atëherë, shkoj në qelizën G8. Në qelizën G8, në menun formulas, në seksionin function library, në kategorinë logical, hap menun e këtij butoni logical dhe këtu zgjedh if. Menjëherë, kur unë zgjedh funksionin if, mua do më shfaqet një dritare, që është dritarja e njohur function arguments. Funksioni logjik, si dhe mjaft funksione të tjerë, është një funksion me argumenta. Këtu kemi tre kutiza. Kutiza e parë logical test, kutiza e dytë në value if true, pra në qoftë se vlera është e vërtet, mund të shkruaj një mesazh, dhe kutiza e tretë në qoftë se vlera është e pavërtet, value if false, mund të shkruaj një mesazh tjetër. Atëherë, shkoj tek logical test dhe këtu shkruaj testin. Testin mund ta shkruaj edhe duke parë adresimin, mund ta shkruaj direkt nga tastiera, por mund të them, për shembull, në qoftë se unë them klikoj te 18-a, G6-a, them tu më e madhe ose e barabart, ose më e madhe ose barabart më e madhe ose barabart me 18, ja ku na dali dhe formula, në momentin që shkruajt e kutiza logical test, me njëherë formula të më shfaqet edhe këtu në qelizën përkatëse. Por jo vetëm tu, por edhe në kutizën e përmbajtjes. Këtu. E cila ndodhet afër butonit të funksioneve, FX, butonit të miratimit enter dhe butonit të fshirjes delete. Kjo është kutiza adresave të njohura pra nga përdoruesit e programit Excel. Kanë vendosur një test logjik. Në këtë test logjik unë mund të përfshij edhe testet e tjera, pra unë këtu kam marrë vetëm një test. Por është i mjaftueshëm sepse unë do përdor vetëm një shembull për arsye kohe, shkoj te value if true dhe te value if true unë do vendos një mesazh në qoftë se ky test logjik është i vërtet, pra
unë do shkruaj një mesazh, po është i vërtet. Është i vërtet. Dhe në qoftë se vlera ose testi logjik që unë kam zbatuar është i pavërtet, unë do shkruaj jo. Është i pavërtet, jo, i gabuar. I gabuar them. Dhe në qoftë se jap OK, menjëherë në qelizën ku është zbatuar formula do të na dalë rezultati. Po është i vërtet. Dhe me të vërtet, G6 është më e madhe ose barabart me 18. Në qoftë se unë do ta fshija këtë shenjë e barazimit, enter, menjëherë rezultati do ndryshonte, do dilte jo i gabuar. Besoj se është e qartë. Të jese ku përdoret kjo, ne mund të themi për shembull, po të kopjoj të formulë, copy, klikoj këtu në qelizën tjetër, G10, ja paste. Mund të them baraz. Po, është i vërtet. Atëherë, në këtë qelizën këtu ne mund të marrim teste logjike pafund, duke përdorur edhe operatorët e tjerë siç janë operatori AND dhe OR. Që do të shikojmë më vonë në zbatimin praktik tek në skedarin tonë të fleta maturantët ose tabi maturantët. Besoj se isha kemi bërë një gabimish, kemi fshirë një të dhenë, nuk na duhet me kjo qelizë. Atëherë do kalojmë pikërisht zbatimin e këtyre funksioneve logjik që unë i përmenda, si që ishe if, funksioni or, not, apo funksioni and, funksioni true dhe false, do t'i shikojmë në një zbatim praktik në fletën tonë, pra në skedarin tonë, në databasin tonë, të titulluar maturantët 2015-2016. Kemi harruar dhe një funksion tjetër, mjaft i përdorshëm dhe ky, sintaksa është po ajo, është funksioni if error. Ç'është ky funksion if error? Pas kaloj tek zbatimi i këtij funksioni, një mënyrë tjetër që është më efikase në zbatimin e funksionit logjik if është duke formatuar një rang ose të dhënash ose një tabel si një tabel autoformat në formën format e stable. Do krijohet një shtyllë e re për marrjen e rezultateve dhe krijohet funksioni përkatës për marrjen e këtyre rezultateve. Që do të dishte i tillë në rastin tonë. Ktu është marrë një shembull ku pjesa e parë na tregon emrin e fushës, pjesa e dytë mesazhi nëse ky kusht është i vërtet dhe pjesa e tretë mesazhi nëse ky kusht është i pavërtet. Kaloj tek skedari në programin Excel për ta parë më mirë këtë gjë dhe do shikoj mund ta formatoj pikërisht këtë tabel si një tabel autoformat në mënyrë që ta kem më të thjeshtë për të zbatuar funksionet logjike. Por, për arsye kohe, këto do ta shikoj më mirë tek tabela maturantët, para se të kaloj në zbatimet praktik të tyre, unë do shikoj edhe një herë. Do shikojmë dhe funksionin e fundit që është pikërisht funksioni if error. Mënyra e zbatuarit është përsëri një gjë, por duhet mos harrojmë që këtu kemi vetëm një rezultat. Rezultati kur ka gabim error. Pra value if error. Pra kjo është sintaksa, if error është funksioni, testi dhe rezultati kur ka gabim. Për shembull, do të një shembull, nëse në qelizën me adresë BN ka vlerën 10, qeliza me adresë CN ka vlerën A. Atëherë, nëse në E10 do të zbatojmë formulën if error BN plus CN, si mesazh ne mund të nxjerrim kujdes, keni një gabim, sepse në qelizën CN ne nuk kemi një vlerë numerike, por kemi një vlerë tekstuale të tipit tekst. Le ta shikojmë më konkretisht në programin ton, në skedarin ton punuar në programin Excel, dhe këtu ku jemi, shkojmë te fleta eksperimentale dhe këtu
if error, shkruaj titujt, edhe këtu if error, edhe këtu përdorimi if error nuk në intereson shumë kjo, sepse për arsye kohë është e qartë më si zbatohen këto, fshi formulën, mjafton të zbatoj sakt formulën, e njëjta gjë ne mund vepronim një lloj, por unë mund veproj direkt në qelizë. Klikoj në qelizën G10, këtu mund të shkruaj baraz if error, me njerë do të na dali funksioni më poshtë if error, nëse unë jap doppio klik, do të na dali funksioni me një klap dhe sintaksa e zbatimit të tij. Ne këtu mund të vendosim një vlerë, klikoj për shembull 18, nëse G6 marrim një test logjik G6 po e marrim më e madhe se 20, atëherë ne mund të shkruajmë këtu një kusht. Për shembull, kushti do ishe error, kujdes, gabim, e mbyllim këtë, japim enter, rezultati do dali false. False është e pavërtet në qoftë se G6 është më e madhe se 20. Është e pavërtet kjo gjë, por në qoftë se unë te G6 mund të vendos një vlerë tjetër, për shembull po them 24, kjo është e vërtet, sepse G6 është më e madhe se 20. Por në qoftë se unë te G6 mund të marr një vlerë tjetër, për shembull A, pra dhe njerë, në këtë qelizën këtu, kemi bërë një gabim, ne, si test logjik do marrim shumë në dy qelizave. Qelizës G6, plus për shembull, klikojmë te 24 dhe H6. Në qoftë se unë tani do të jap enter nga tastiera, do të dali shënimi kujdes gabim. Kjo për faktin e thjeshtë sepse në qelizën G6 nuk kemi shënuar një vlerë numerike, por një vlerë tekstuale. Dhe të dhënat tekstuale, pra të tipit tekst, nuk marrin pjesë në veprime. Nëse të vlerë do ta fshija, do thosha për shembull 25, supozojmë, enter, me njërë do na ditë rezultati i vërtet 49. Besoj se isha i qartë për funksionin if error. Shkojmë tani në zbatimin konkret të gjitha këtyre që neve thamë, funksionit logjik if, funksionit and or not, if error, në fletën ton, tabin ton, maturantët. Zmadhojmë pak zoomin dhe i zbatojmë me radhë të gjitha ato që neve. Si mund të zbatojmë praktikisht dhe kryesisht funksionin logjik if në praktik, pra në skedar të cilat do na blejnë neve praktikisht. Në rastin ton, në këtë database këtu, ne kemi të llogaritur pikërisht, kemi shënuar notat mesatare të formatuara këto vetëm me një shifër pas presjes. Do të theksuar se edhe formatimi luan një rol dhe ka një vend shumë të rëndësishëm në programin Microsoft Office Excel. Numri shifrave pas presjes ose rrumbullakosja themi ne, ka një rol shumë të rëndësishëm në pritshmërinë e rezultateve. Kjo do shohim pak më vonë rëndësinë e tyre. Atëherë, nota mesatare sipas 3 viteve është fare thjesht zbatimi i tyre, se si mund të gjendet kjo mesatare. Edhe këtu mund ta gjejmë për shembull në formulas të function library, ne mund të zbatojmë funksionet e ndryshme në kategoritë përkatëse. Po të shkojmë te kategoria recently used, këtu kemi të gjitha llojet e funksioneve që mund të zbatohen, më të përdorshme, që janë funksioni if, not true, sum, average, recently used, do të ato të përdorura për herë të fundit faktikisht. Te butoni ato shumës kemi butonet kryesisht janë butoni shumës, funksionet e shumës, funksioni mesatares, average, funksioni numërimit, count numbers, funksioni i vlerës maksimale dhe funksioni i vlerës minimale. Shkoj për shembull te butoni ato shumës, zgjedh average. Me njerë do dalë kjo formulë barazi average dhe na jepet adresa e rangut ose blokut dhe qelizave që është një adresë relative. Në këtë rast ky blok selektohet në mënyrë automatike sepse
ne kemi vetëm të numra para qelizës ku zbatohet formula. Por unë edhe mund ta selektoj vetë bllokun ja në mënyrë të tillë me rrëshqitje dhe kjo formulë mund të interpretohet e tillë. Formula llogarit mesataren e qelizave që bëjnë pjesë në rangun me adresë E4G4. Po të jap enter nga tastiera, do të dalë formula me një shifër pas presjes. Në qoftë se unë dua që këtë formulë ta kem në një saktësi akoma dhe më të madhe, unë mund të përdor një funksion tjetër që është funksioni round. Pra round i rrumullakosjes, zgjedh round dhe këtu pas zbatimit të funksionit average vendos një presje vetëm me një shifër pas presjes dhe vetëm me një, kjo tregon që fikson numrin e shifrave pas presjes, e mbylli me klapën enter. Rezultati do ishte i njëjtë. Tani sido që ta formatoj këtë numër duke shtuar shifrat pas presjes, do të dini gjitha 0, por fakti është thjesht sepse numri është i formatuar vetëm me një shifër pas presjes në saktësi dhe 0 e tjerë dhe 0, çfarë do lloj 0 që neve të shtojmë apo të heqim, ato nuk kanë asnjë efekt tek vlera e vërtetë e numrit. E formatoj tani për arsye estetike, e lë me një shifër pas presjes dhe në këtë mënyrë që unë mos të zbatoj funksionet në çdo qelizë, unë bëj kopimin e qelizës dhe përdor në rastin ton kopimin me rrëshqitje. Meqense kemi të bëjmë me një adresim relativ, në rastin ton do bëhet përshtatja e formulës edhe për bloqet e tjerë ku ndodhen notat mesatare sipas viteve, rrëshqas bëj kopimin me rrëshqitje dhe në këtë mënyrë kam kopjuar dhe dalin në mënyrë automatike të gjitha vlerat përkatëse të mesatares. Shkoj tek njëta gjë, mund të kopjoj pikërisht formulën ose mund të zbatoj përsërit njëjtën gjë, do llogaris tani notën mesatare për rangun e qelizave të tjera. Shkoj edhe një herë këtu te funksioni dhe këtu kemi te menuja home, kemi butonin auto shumës, zgjedhim notën funksionin average, do llogaris notën mesatare për provimet e maturës. Të notë të provimet maturës të provimeve të detyruara dhe provime me zgjedhje, të lëndë me zgjedhje. Atëherë këtu kemi selektoj, pra të kjo mesatare, këtu do selektoj rangun e qelizave që do bëj pjesë në veprime. Në rastin tonë është rangu ose me adresë I4 M4, pra nga I4 ku do është tek pikë në M4. Enter nga tastiera do dalë ky rezultat, edhe këtu mund të përdor rrumullakosjen e fiksuar duke përdorur funksionin round. Pra round, hapim, zgjedhim round, edhe vendosim një presje pas nish, me një shifër pas presjes, pra nishi, enter nga tastiera. Rezultati do jetë më së i vërtet. Kopjojmë formulën. Rezultatet do jenë të vërteta për të gjitha regjistrimet e tjera. Pra, për këta nxënës me emër Artan Mali Besadeti kështu me radhë, që janë emër hipotetik, të marr për shembull, unë kam gjetur notën mesatare sipas viteve dhe notën mesatare të provimeve maturës. Në fushën nota mesatare e përgjithshme, unë do gjej pikërisht mesataren e përgjithshme, qoftë të gjimnazit, të 3 viteve të gjimnazit, qoftë të provimeve maturës. Duke vepruar me të njëjtën mënyrë, por këtu nuk kemi një blok qelizës, por kemi qelizat veçanta. Shkojmë te butoni auto shumës, average, zgjedhim, klikojmë te nota mesatare sipas 3 viteve. Do klikoj gjithashtu, këtu kemi E4, meqense këtu është e bllokuar pra nga formula adresa në 4, mund ta shkruaj edhe nga tastiera, presje në 4 dhe në këtë mënyrë kam llogaritur mesataren sipas fushës notës mesatare përgjithshme. Pyetja që mund të shtrohen është kjo: si doli më një herë në mënyrë automatike rezultati në të gjithë gjatësinë e fushës? Sa për kuriozitet, sa për qartësim, me fushën e të kuptojmë një kolon të emërtuar me të dhëna të njëjtit tip. Në rastin ton, kolona që ka titull nota mesatare përgjithshme përfaqëson një fushë.
Në qoftë se unë them fusha nota mesatare e përgjithshme, unë kam thënë në të njëjtën kohë kolona me që ka këto vlera. Kolona O, pra që ka këto vlera. Kjo kolon është emërtuar me emrin nota mesatare e përgjithshme, në mesatare e përgjithshme. Këto dolën në mënyrë automatike në të gjithë gjatësinë e fushës për faktin e thjeshtë sepse ne kemi zbatuar një formatimin automatik, pra kemi një tabel, kemi formatuar këtë rang, pra nga nota mesatare e përgjithshme deri këtu në fund, e kemi formatuar si format stable. Pra, me këtë mënyrë, prandaj në këtë mënyrë neve na dalin në mënyrë automatike që të gjitha rezultatet. Por ne mund të zbatojmë këtu edhe funksione të ndryshme logjik. Në rastin ton, mesatarja doli në mënyrë të njëkohshme në të gjithë gjatësinë e fushës për faktin e thjeshtë sepse në rangun nga O3 deri në deri në V13, i gjithë ky rangu këtu pra, që unë selektoj, ky është formatuar si një format stable. Formatimi automatik lehtëson mjaft punën në llogaritje. Ne nuk kemi nevojë të kopjojmë formulën, mjafton të zbatojmë sakt në një qelizë formulën dhe si rrjedhër rezultati dalë automatikisht në të gjitha formulën. Edhe këtu unë mund të kisha saktësi më të madhe në qoftë se unë do përdorja pikërisht funksionin round. Pra round që ta rrumullakosja, ta fiksoja shifrën pas presës vetëm me një shifër pas presës. Pra presje 1, enter nga tastiera dhe në këtë mënyrë shikon që në çfarë do lloj qelize ne kemi të njëjtin funksion, por ndryshon vetëm adresa. Këtu kemi H10 në 10, këtu do kemi H11 në 11 e kështu me radhë. Për arsye të përshtatjes adresave relative në qeliza të ndryshme. Dhe si rrjedhoj, kjo gjë doli pikërisht për faktin sepse ne kemi zbatuar tabelën format stable. Në qoftë se unë selektoj një rang caktuar dhe shkoj tek menuja Home, në seksionin Styles, tu kemi opsionin format stable. Këtu mund të zgjedh një lloj formatimi autoformat dhe unë e kam bërë një herë dhe në kokën në çdo tabele, themin në kokën në çdo fushë do na vendoset një trekëndësh i tillë sepse kemi zgjedhur opsionin format headers. Pasi kam bërë të gjitha këto, unë mund të bëj dhe llogaritjet e tjera duke zbatuar funksionet logjik if. Për shembull, për nxënësit që kanë aplikuar në degën e informatikës, ne mund të vendosim kriteri logjike të caktuara. Këta nxënës pranohen vetëm nëse kanë plotësuar një kusht caktuar. Në qoftë se unë do zbatoja një funksion logjik if, këtu do thosha për shembull mund ta shkruaj formulën direkt paras if zgjedh if mund të shkruaj testin logjik, klikoj tek 9.0, për shembull këtu do ndali emri i fushës dhe nuk më del adresa e qelizës. Kjo për faktin sepse rangu fusha përkatëse është bën pjesë në rangun e qelizave kur zbatuar format stable. Pra është zbatuar tabeli është modeli i formatimit automatik. Por unë mund të shkruaj edhe adresën e qelizës, nuk ka ndonjë gabim nëse unë shkruaj adresën, por edhe nëse do veproj kështu nuk ka asnjë gabim. Ja, edhe këtu unë mund të shkruaj adresën direkt në tastiera, në rastin ton 9.0 është në qelizën me adresë O4, mund të them këtu O4, pra O4 më e madhe në qoftë se mesatarja e përgjithshme është më e madhe ose barabartë me 9.2 si kriter që të pranohet në këtë universitet, do të jetë ky kriter, pra mesatarja të jetë më e madhe se 9.2, atëherë unë vendos një test logjik. Unë vendos një rezultat të vërtetësisë së këtij testi logjik. Për shembull, kur ky është i vërtet, value if true, unë këtu them pranohet. Në rast të kundërt, kur ky test nuk është i vërtet, do shkruaj kushin tjetër të pavërtetësisë nuk pranohet. Pra nuk pranohet në këtë fakultet, në këtë universitet. E mbyllim klapën, enter nga tastiera. Kemi bërë një gabim në formulë. Pranohet,
Në rast të kundër nuk pranohet, ja kemi bërë vetëm një thonjës këtu, po, për arsye shpejtësie është bërë kjo, pra nuk pranohet, enter nga tastiera, dhe me njerë fusha u realizua, u plotësua në mënyrë automatike e gjitha. Në rastin ton të gjitha ata që kanë mesataren mbi 9.2 pranohen, dhe ata që nuk kanë mesataren 9.2 e sipër nuk pranohen. Besoj është e qartë zbatimi i funksionit logjik if, ne mund të përdorim më shumë se një kritik, edhe këtë mund ta shikojmë te bursa. Dhe te bursa këtu unë mund të marr tani rastin e dytë kur do përdor emrat e fushave në zbatimin e funksioneve logjik, ashtu siç e thash para funksionit if error, ne kishim një mënyrë zbatimi efikase për funksionin if. Pra formatet rangut të dhënave si tabele autoformat, formati stable, krijohet një shtyllë e re për marrjen e rezultateve, krijohet funksioni përkatës për marrjen e rezultateve. Dhe do jetë një formulë e tillë, si shembull. E shikojmë edhe një herë në skedarin tonë në programin Excel, për shembull te bursa. Cila nga ata studentë do fitojë bursë? Do fitojnë gjithë studentët që kanë mesatare në 10. Mund të fitojnë bursë, 10 të plotë. Atëherë, nëse unë do të shkruaj pikërisht do zbatoj funksionin logjik if, që mund ta zbatoj edhe nga formulas, logical test, logical, kategoria logical, dhe zgjedh pikërisht funksionin if. If me një do dalin në dritaren function arguments, do vendos testin logjik. Kush është testi logjik? Do vendos, do zgjedh notën mesatare. Klikoj te 9.0 me njëherë, nuk më del adresa, por më del emri i fushës. Këtu do vendos me madhe, si test me madhe, ose po e bëj barazi me 10. Po e bëj nxënës që fitojnë bursë janë vetëm ata që janë absolut 10. Në qoftë se vlera është e vërtet fiton bursë, pra shkruaj një mesazh për vërtetësinë e këtij kushti logjik, fiton bursë. Dhe në qoftë se vlera është e gabuar, do shkruaj testin nuk fiton bursë. Pra nuk fiton. Nuk fiton, po e them shkurt, japim OK. Rezultatet do plotësohet në mënyrë automatike. Pra, fitojnë vetëm Teja Shkëmbi dhe Elma Çeliku që kanë notën mesatare 10. Kini kujdes, në qoftë se unë këtu nuk do kisha bërë rrumbullakosjen me round, rezultati që do fitosh këtu përsëri do ishte, kam bërë një gabim në këtë, jo bursë, po bursë, shkoj, mund ta rregulloj, pikërisht duke edituar në qeliz, nuk, jo bursë, po bursë, enter, edhe në këtë rast, pra, në qoftë se nuk do kisha, në këtë rast, do dalin njoftimi sakt, në qoftë se unë nuk do kisha shkruajtur, nuk do kisha bërë rrumbullakosjen e kësaj mesatare me një shifër pas prezes, fikse, unë mund të kisha gabim, njoftimi këtu nuk do dilte fiton bursë, por nuk fiton, për faktin e thjesht, sepse 10.0 nuk do ishe fiks 10.0, por do ishe 9.9 supozojnë. Dhe si rrjedhoj do na dilte njoftimi nuk fiton bursë. Besoj isha i qartë, ky ishte mësimi i plot për zbatimin e funksioneve logjik. Edhe këtu kur kemi zbatuar një tabel, ne këtu mund të shtojmë një fushë tjetër, për shembull talente, mund të them tu talente, shtoj një fushë tjetër, në mënyrë automatike shtohet kolona, sepse kemi zbatuar tabelën autoformat, edhe këtu talentet, cilat do ishin talentet? Talentet do ishin ata që kishin edhe mesataren mund të marrim një kriter për shembull, që kanë dhe notën mesatare të 3 viteve të gjimnazit, edhe notën mesatare të provimit maturës e kanë 10. Vetëm ata janë talente. Dhe kjo mund të bëhet duke u kombinuar bashk funksioni logjik if me funksionin end. Dhe të shikojmë më saktë, më konkretisht shembullin praktik, unë këtu po marr pikërisht një test logjik, pra jemi në qelizën W4, shkoj tek logical, këtu zgjedh if, dal me dritaren e njohur function arguments, në këtë dritare të njohur e pozicionoj në mënyrë të tillë që të jetë afër dhe me formulën, edhe këtu te kutiza e formulave dhe përmbajtjes e kemi, shkruaj këtu testin, zhvendosem pak me mouse derisa të gjej notën mesatare të 3 viteve, për shembull po e gjej 9.5. Po para se të bëj këtë gjë, klikoj një herë te 9.5, para se të bëj këtë gjë, unë një gabim,
mund ta bëj direkt formulën që këtu, baraz if, zgjedhim if, dhe këtu brenda funksionit if do brenda shkruhet funksioni end. Pra funksioni end do jetë pjesë e një funksioni if. Them end, zgjedhim end, dhe te funksioni end ne do marrim dy kushte logjike. Pra, dhe nota mesatare e përgjithshme edhe nota mesatare dhe nota mesatare 3 viteve dhe nota mesatare e maturës të jetë e plotë e rrumullakosur 10 si kriter. Dhe këtu klikoj të 9.5, 9.5 testi logjik, 9.5 H4 të ishe baraz me 10, presje, një test logjik 2, nota mesatare e maturës. Klikoj këtu, edhe kjo të ishe barabart, me 10. Mbyllim klapën, këtu ku jemi do të shkruajmë tani në thonjza mesazhet që do na dalin, që do na dalin në vërtetësinë apo pa vërtetësinë e kushteve që ne vendosëm logjike. Kemi dy kushte logjike, H4 barazi me 10 dhe N4 barazi me 10. Vetëm kur të dyja plotësohen, mund të themi si të vërtet nxënësi është talent, mund të themi talent. Në rast të kundërt, një presje përsëri, jo talent, nuk është talent. Pra, jo talent. Në këtë rastin ton, ne e mbyllim dhe klapën. Kjo është sintaksa e plot, kur brenda funksionit if është brenda shkruar dhe funksioni end. Sepse zbatimi i më shumë se një kushti, 2 ose më shumë kushteve, realizohet vetëm nëpërmjet operatorëve end dhe or. Dhe operatori end bën pjesë brenda funksionit, funksioni end bën pjesë brenda funksionit logjik if. Japim enter nga tastiera dhe më njëherë do të na plotësohen gjithë gjatësia e fushës, ku kemi të dhëna dhe zbatimin e tabelës si formate stable, dhe në këtë mënyrë këtu si talente do na dali vetëm nxënësit që kanë 10. Pra, Tea shkëmbi, po të shkoj, meqense kemi bërë një ngrirje të një pjesë të tabelës me fris pens në këtu, Tea shkëmbi është talent dhe Elma Qeliku është talent. Ky ishte mësimi i plot për zbatimin në mënyrë të plot çdo funksioni logjik në mënyrë të detajuar. Besoj se kam qenë i kuptueshëm. Faleminderit për dëgjimin. Takohemi në mësimet e tjera. Mirupafshim.